Për tre amendamentet, në fakt edhe në emër të grupit parlamentar të zonjave të Partisë Demokratike. Zonja të nderuar koleg, të nderuar zonja kryetare, në fakt dua ta nis fjalën time sot në përkujtim të ditës ndërkombëtare për personat me aftësi të kufizuar. Sot është dita e tyre, është koha kur shoqëria shqiptare të jetë më proaktive në pranimin, mirë kuptimin dhe mbështetjen e këtij komuniteti që nuk kërkon mëshirë, por dinjitet dhe mundësi. Por të jetosh me një aftësi të kufizuar në Shqipëri do të thotë të kesh kurajon dhe forcën të kapërzesh pengesa pa kufi. Është për të ardhur keq që ne po hyjmë në vitin 2025, pra po miratojmë buxhetin e vitit 2025 dhe jemi kaq mbrapa në krijimin e kushteve dhe mundësive për këta qytetar me aftësi të kufizuar, për këtë komunitet që ka potencialin, por që nuk e shpreh dot dhe nuk e vë dot në jetë. Ndaj mendoj që është koha që të gjithë bashkë të kemi një vëmendje të shtruar ndaj këtij komuniteti. Më lejoni të kaloj tani në prezantimin e tre amendamenteve. Të dashur qytetar, sot Partia Demokratike, deputetët e saj, po paraqesin, po propozojnë disa amendamente që kanë të bëjnë direkt me jetën tuaj, me hallet dhe shqetësimet e përditshme, dhe pse e dim që qeveria e ka gati refuzimin pasi ka treguar edhe në këtë orë që voton. Megjithatë, ne jemi këtu si përfaqësues të zgjedhur, si përfaqësues të interesit publik dhe do të vazhdojmë të bëjmë punën tonë deri në fund. Një nga fushat më me ndikim në jetën e njerëzve dhe ku qytetarët kanë më shumë nevojë për mbështetje është padyshim shëndetësia. Unë do të paraqes tre amendamente, një në emër të zonjave deputetet Partisë Demokratike dhe dy propozime të tjera lidhur me sektorin e shëndetësisë. Mbulimi universal i shëndetit mbeti utopi një fars e qeverisë Rama në 11 vite. Propozimet tona do të ishin një ndihmë të çmuar për njerëzit në hall dhe në vështirësi. Tumoret po marrin çdo vit jetën e mijëra grave në Shqipëri, së mundshmëria nga kanceri i gjirit që prek gratë në Shqipëri po njeh rritje nga viti në vit. Numri i grave me sëmundje tumorale është disa herë më i lartë se ai që diagnostikohet. Kjo për shkak të shumë arsyeve që rrjedhin nga mungesa e aksesimit në çdo komunitet të mamografisë, por dhe të barrierave sociale dhe kulturore ende të shfaqura në shoqërinë tonë. Në Shqipëri, kanceri i gjirit përbën më shumë se 11% të gjitha rasteve të reja me kancer çdo vit, dhe rreth 30% e grave që jetojnë në popullat me një neoplazi malinje kanë kancer gjirie. Në vitin 2023 u diagnostikuan 744 gra me kancer gjiri ose 61.4 për 100.000 gra. U diagnostikuan gjithashtu dhe 15 raste me kancer gjiri të meshkuj. Për vitin 2015, prej vitit 2015 vërehet një rritje me rreth 14% të incidencës. Ajo që ka bi në sy është që mbijetesa nga kancer i gjirit nga 73% në vitin 2022 ka shkuar në 72% në vitin 2023. Pra kemi një ulje të mbijetesës së grave me kancer të gjirit. Po kush mban përgjegjësi, pse ka ndodhur kjo ulje e mbijetesës? Natyrisht, ju e dini fort mirë se gratë me kancer të gjirit përballen sot me mungesa të trajtimeve, me mungesa të politikave sociale. Ndaj për çdo grua që diagnostikohet me kancer të gjirit dhe nis trajtimin mjekësor me kimioterapi apo radioterapi, përveç rrezikut eminent dhe letal për humbjen e jetës, lindin vështirësi të tjera që lidhen me nevojën për të ndjerë sërish grua me dinjitet. Aplikimi i parukës apo dhe aplikimi një proteze për rekonstruksionin anatomik të gjirit është një e drejtë për të ndjerë sërish grua e femër. Megjithatë, kostot e larta që lidhen me qëndrueshmërinë dhe gjatësinë e materialeve që përdoren për këto dy elemente thelbësore ja pamundësojnë shumë grave në Shqipëri. Kostoja për një parukë dhe rekonstruksion me protezë gjiri së bashku arrin një vlerë mesatare prej 200.000 lekësh. Po ashtu, investimi nga ana e qeverisë për një pajisje PET skaner në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, i cili do të shërbejë për një diagnozë dhe ndjekje më të saktë të gjitha grave që luftojnë me kancerin e gjirit dhe jo vetëm, duhet të jetë emergjent, i cilësuar nga të gjithë ekspertët si një nga mjetet diagnostikuese më të mira, më të avancuara. PET skaner ofrohet në gjithë botën për të gjithë pacientët me patologji të ndryshme tumorale. PET skaner ofron imazhe shumë të detajuara të gjitha organeve deri në nivel qelizor
shoqëror dhe veçanërisht është i dobishëm për të diagnostikuar kancerin dhe metastazat e tij në fazat të hershme dhe për ndjekje sa më të saktë pacientëve. Në QSUT, pacientët nuk e marrin këtë shërbim të nevojshëm dhe ne shpresojmë që Ministria e Shëndetësisë të marrë masat e duhura që së shpejti ky shërbim t'u ofrohet të gjithë pacientëve shqiptar. Çmimi një PET skaneri QT Premium varion nga 450.000 dollar në 750.000, dhe ajo është një shumë e përballueshme nga buxheti i shtetit. Nga ana tjetër, gjendja aktuale paraqitet urgjente për nevojën e shtuar me akselerator linear që përdoren për pacientët që kanë nevojë të marrin rezatim në varësi të stadit të sëmundjes tumorale. Aktualisht në QSUT gjenden vetëm dy pajisje akseleratorësh linear, por për shkak të defekteve të herpasershme dhe fluksit të shtuar në përdorim të kësaj pajisje ka krijuar jo pak herë rradh të gjatë pritjesh disa ditore për pacientë të cilët kanë nevojë urgjente për këtë trajtim mjekësor. Po ashtu, kjo bën që në këtë kohë të gjithë pacientët të mos marrin rezatim për trajtim përtej protokollit të parashikuar. Ndaj, ne propozojmë shtimi e këtij shërbimi bazë që të kontribuojë drejt për drejt në zvëglimin e kostove të trajtimit, qoftë ato monetare dhe emocionale, për gratë me kancer gjiri. Propozojmë që në nenin 5, pas paragrafit 2 të projekt ligjit, për bugjetin e vitit 2025 të shtohen 2 paragraf me këtë përmbajtje. Fondi prej 600 milion lek do të përdoret për imbërsimin e shpenzimeve për protezat e rekonstruksionit të gjirit dhe paruket për gratë e diagnostikuara dhe në trajtimin mjekësor ndaj kancerit të gjirit. Ky fond detajohet dhe përdoret me vendim të Këshillit të Ministrave. Të çelët një fond i posaçëm për blerjen e një pajisje PET skaner dhe dy pajisje akselerator në qendrën spitalore universitare Nën Tereza Tiranë. Fondi posaçëm parashikon përfshirjen edhe shpenzimet për mirëmbajtjen për qëllim funksionimin e pandërprer të pajisjeve. Ky fond detajohet dhe përdoret me vendim të Këshillit të Ministrave. Ky ishte amendamenti propozuar nga zonja deputete Partisë Demokratike. Ndërkohë, më lejoni të propozoj dhe dy amendamentet e tjera që kanë të bëjnë në lidhje me listën e barnave të rimbursueshme dhe fondin e onkologjikut. Po vazhdoj me fondin e onkologjikut me qenë se jemi në varësi të njëjtës situatë. Diskutimet për gjatë dy javë më parë në këtë salë, pas orësh e orësh fjalime, për t'ju bindur ju kolegë socialistë, t'i riktheheni ndërgjegjes qytetare dhe përgjegjësisë që mbani si përfaqësues të interesit publik, e qytetarve që ju kanë besuar të nisni të mendoni për ta dhe mos ju bindeni urdhrave nga kjo qeverisje e cila nuk mbron as interesin publik e as adreson nevojat e shqiptarve në këtë projekt buxhet rezulton pa rezultat. Sot është dita që ky buxhet miratohet për të qeverisur 365 ditë të tjera të vitit pavarësisht mandatit qeverisës. Kjo është një mundësi që ju të nderuar deputet socialist t'i riktheni qëllimit që keni nisur nga dita e parë e betimit për të mbrojtur dinjitetin dhe për t'i mundësuar qytetarëve shqiptar mirëqenje. Ndaj dhe paraja publike nga taksat e shqiptarëve duhet të rishpërndahet aty ku është nevoja dhe sa më drejt. Ne të gjithë jemi dëshmitar të gjendjes së mërueshme të trajtimit në onkologjik, rasti pa precedent që u përballëm disa muaj më parë nuk ishte i veçuar, nuk ishte krijuar, po ishte në vijim të një mos prioritizimi dhe mos adresimi problematikash në atë spital dhe gjithë shërbimin e sëmundjeve që trajtohen në onkologjik. Kriza që shpërtheu tek onkologjiku, mediatizimi i rasteve ka bërë shumë vetë të nërgjegjësohen, të mësojnë të vërtetën në këtë sektor të vështirë. Dhe për këtë duhen falendëruar ata gazetarë të ndershëm, profesionistë, si gazetari Osman Stafa e të tjerë që vijojnë ta trajtojnë këtë temë me gjithë ambientin e pafavorshëm dhe shkurajues për të denoncuar. Por e vetmja që ende nuk ka ndryshuar asgjë, që nuk ka vesh për të dëgjuar e sy për të parë, është ajo që e ka për detyrë të ofrojë këtë zgjidhje, është qeveria. Natyrisht në amendamentin ton, ne propozojmë që të kemi një rritje të fondit për spitalin e onkologjikut, i cili në fakt duhet kishte një prioritet ndërtimin e një spitali të ri për të përshtatur numrit të lartë të smundjeve tumorale, i cili parashikon që në vitin 2025 të ketë 8600 raste të reja me tumor të diagnostikuara dhe që të kërkojnë trajtim të vazhdueshëm. Por natyrisht, për jetën dhe shëndetin e qytetarëve shqiptar nuk mund të negociohet për të ulur shpenzimet nga një krah dhe për të rritur ato për PPP-t në shëndetësi.
drejtësi. Do të mjaftonte që ju t'i ulnit shpenzimet për Vilma Nushin, oligarkën Edi Ramos, që merë rreth 8-9 milion euro për ekzaminimet pakryera dhe t'i ashtonin atë spitalit onkologjik. Ne propozojmë që në pikën 5, në nenin 5, të shtohet pika 3 me këtë përmbajtje si vijon. Buxheti i medikamenteve dhe trajtimeve në spitalin onkologjik të qysë UNT-s për vitin 2025 të rritet të masën 10% të totalit të arkëtuar nga akciza e duhanit, cigareve dhe pijeve alkolike në vitin buxhetor pararendës. Në çdo rast, vlera e sipër përmendur nuk mund të jetë më ulët se 1.500 milion lekë. Ky ndryshim të pasqyrohet në të gjitha anenat, tabelat dhe anekset shoqëruese të ligjit. Për sa i përket amendamentit të fundit, që është amendament që lidhet me listën e barnave të rimbursueshme, natyrisht ligji për buxhetin e shtetit është momenti më i rëndësishëm përgjatë aktivitetit parlamentar të një viti kalendarik, në të përcaktohet orientimi i ekonomisë, financave publike, sektorëve të shërbimeve publike në shëndetësi, arsim, siguri, mbrojtje, infrastrukturë, mobiliteti, përparqet shkollat dhe mirëqenien e çdo familje. Për fatin e keq, dhe ky buxhet, pra buxheti 2025-s, ndonë se më i madhi për nga vlera, siç pretendon kryeministri, nuk i prioritizon të gjitha këto probleme. Ky buxhet do të shkojë përsëri për konvencionet në shëndetësi, për PPP-t, për të lejuar aferat e për të pasuruar një grush njerëzish tashmë të lidhur prej më se një dekade me këtë qeverisje. Për një muaj me radhë kemi bërë oponencë dhe kemi dhënë alternativën tonë për ta rikthyer buxhetin e shtetit në shinat e interesit publik për qytetarët, për sipërmarrjet, për profesionistët, për fermerët, mjekët, infermierët, mësuesit, policët, për spitalet e shkollat, për çerdhet, për rrugët dhe fëmijët tanë, por asgjë s'ka ndodhur. Me forcën e kartonave dhe për te një logjike të shëndetshme, e kaluat buxhetin dhe po kaloni tashmë edhe nën përnen në parim dy javë më parë dhe sot duke mos marrë parasysh asnjë prej propozimeve tona. Të nderuar qytetarë që po na ndiqni, më lejoni që në vijim të parashtroj amendamentin në buxhetin për vitin 2025 për një ndër çështjet më problematike e cila nuk adresohet as në këtë buxhet në vitin e 12 të kësaj qeverise. Shqiptarët paguajnë më shumë për trajtimin e tyre me ilaçe, gjithnjë e më të shtrenjta e po ashtu gjithnjë e më të pasigurta. Mbi 46% e pagesave në shëndetësi janë nga xhepi i qytetarëve, një barrë kjo për ekonomitë e familjeve tona. Të parët në Europë, vini re, vendi dytë pas nesh me shpenzime të larta nga vetë qytetarët është Maqedonia e Veriut, por përsëri ati paguajnë më pak se ne me rreth 20% nga xhepi. Pasi pjesën tjetër e mbulon shteti. Pra shëndetësia tek ne e propaganduar, e premtuar dhe e mburur si falas është në fakt më e shtrenjta në botë. Sot në buxhetin e shtetit parashikohet një fond prej 12.6 miliard lekë për rimbursimin e medikamenteve për gjatë një viti. Ndërkohë lista e barnave të rimbursueshme ka më tepër se 3 vite që nuk përdisohet dhe për faktin se ka një stok medikamentesh të cilat kanë dalë nga përdorimi sipas protokolleve bashkohore mjekësore. Sa kaq, nevoja për të futur barna të reja në listë për të trajtuar sëmundje të rënda mbetet tepër e lartë. Ndaj është e papranueshme t'i shtojmë këtë barë kaq të rëndë familjeve shqiptare, pensionisteve, por një kohë kur kemi paguar mbi 100 milion lekë për check-upin, konvencionin e identifikimit të sëmundshmërive në popullat e më pas të mos kemi mundësi t'i rimbursojmë sa do pak qytetarve trajtimin e këtyre sëmundjeve. Trajtimi dinjitos për çdo qytetar sipas nevojës patologjisë apo sëmundshmërisë duhet të prevalojë mbi çdo interes publik. Jeta dhe mirëqenia e qytetarëve është më e rëndësishme se çdo para publike e hedhur për PPP e konvencione. Më lejonit t'ju prezantoj që propozimi im në formën e amendamentit në projekt buxhetin 2025 është shtimi i fondit për vlerën tavan të rimbursimit të medikamenteve shëndetësore nga 12.6 miliard në 19 miliard lekë. Ky ndryshim të pasqyrohet në të gjitha nenat, tabelat dhe anekset shoqëruese. Faleminderit.